Moneda më e vjetër dhe e njohur digjitale Bitcoin u rrit fuqishëm në fillim të javës në bursa mbi 80.000 dollar. Ky është kursi më i lartë që ka arritur ndonjëherë kriptomoneda, por çfarë fshihet pas kësaj? Një faktor vendimtar ishte zgjedhja e Donald Trump si president i ri i SBA-s, që nga 4 nëntori Bitcoin është rritur në mënyrë konstante. Donald Trump ka deklaruar se do të jetë presidenti i kriptomonedhës dhe se SBA do të luajë një rol pararoj në sektorin e Bitcoin, thot Jonas Gross, kryetari i Digital Euro Association, një organizat që angazhohet për sisteme digjitale të pagesave. Të tilla premtime deri më sot i kanë bërë vetëm presidentët e vendeve si El Salvador, dhe nuk është habi që komuniteti Bitcoin është i entuziazmuar, tani thot Deutsche Welle në një analizë. Ndonse në mandatin e tij të parë presidencial, Trump është shprehur negativisht për Bitcoin, para zgjedhjeve të 2024-s ai bëri një kthes. Ai premtoi se do të vazhdojë ta lërë të parregulluar tregun e kriptomonedhës dhe do të kujdeset për energjitë të lirë. Prodhimi i bitcoinsave të reja dhe mbajtja e rrjetit në funksion përmes të cilit regjistrohen transaksionet e shumta kërkon shumë energji. Bitcoins të reja gjenerohen ndërkohë që kompjuteri zgjedh detyra llogaritjeje. Për këtë janë të nevojshme sasi të mëdha llogaritje, gjë që konsumon shumë energji. Sipas Jonas Gross, në këtë rritje rekord bëhet fjalë kryesisht për atmosferë dhe besim, ashtu si edhe në tregjet e tjera. Premtimi i Trumpit tani ka dhënë sërish një frym pozitive Bitcoinit. Sipas agjencisë Reuters, gati 120 milion dollar nga industria kripto janë derdhur në fushatën e Donald Trump para zgjedhjeve. Dikur rritjet e Bitcoinit shpjegoheshin me faktin se si përmarrje të mëdha e pranonin kriptomonedhën si mjet pagese. Megjithatë, çdo investim në Bitcoin është me risk dhe tregjet me kurset e larta tani e kanë mbivlerësuar premtimin e Trump. Nëse ai nuk do ta mbajë këtë premtim, kurset natyrisht do të bien sërish. Për Bitcoin gjithmonë ka vletur rregulli që duhet të investosh vetëm atë që je i gatshëm ta humbasësh tërësisht, thot një ekspert.